Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu ka akuzuar sekretarin e Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon se po nxit terrorin. Duke referuar palestinezëve, Ban Ki-moon deklaroi se është në natyrën njerëzore të popujve të shtypur që të reagonin ndaj okupatorit. Po ashtu duke folur në Këshillin e Sigurimit, sekretari dënoi dhe sulmet e fundit të izraelitëve ndaj palestinezëve. Komentet e sekretarit të përgjithshëm të OKB-s inkurajojnë terrorin. Nuk ka asgjë që justifikon terrorin, deklaroi kryeministri Izraelit Netanyahu. Ai gjithashtu tha se palestinezët nuk duan të dinë për paqe apo për të drejtat e njerëzit. Po shumë se 155 palestinezë, 28 izraelitë dhe një amerikan kanë vdekur nga dhuna që nga tetori i vitit kaluar.